Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion qendror informativ tonë News 24, fillimisht që një me titull kryesor. 12 emigrantët në Gjadër, gjykata e Romës të kthehen në Itali. Policia çon në spak 7 deputetë të Partisë Demokratike, etika përjashton 10 ditë Elda Hotin dhe Petri Dodën. FNSH në kuvend, ministri Hoxha kishin armë, bardhi kallëzim për ata që i futën. PD tjetër padinës pak për Ballukun grabiti 180 milion euro me shitjen e energjisë. Zhdukja e Jan Prengës, dëshmoni vëllai u rrëmbye pasi më telefonua në burg. Vrasja e kreut të Hamas, SHBA mundësi për zgjidhje politike. Trump fajson Zelenskin për pushtimin nga Rusia, mos e lejonte fillimin e luftës. Gjërësisht, të gjithë emigrantët në Shëngjin do të duhet të kthehen në Itali dhe praktikisht qendra do të mbeten bosh. Gjykata e seksionit e emigracionit në Rom vendosi kthimin e tyre edhe nëse kërkesat për azil u janë refuzuar. Gjyqtarët e seksionit e emigracionit në gjykatën e Romës kanë vendosur që 12 emigrantët e sjellë në Shqipëri duhet të kthehen në Itali, pavarësisht se kërkesat e tyre për azil janë refuzuar nga komisionet përkatëse. Gjyqtarët romak, siç shkruajnë mediat italiane, nuk vërtetuan siç ishte e parashikueshme ndalimin e 12 azil kërkuesve nga Egjipti dhe Bangladeshi, të shpëtuar natën e 13 tetorit nga policia italiane në ujrat ndërkombëtare dhe që më pas u transferuan në bordin anijes Libra. Mjeti lëndruesi solli ata në portin e Shëngjin dhe prej andej në qendrën e paraburgimit në Gjadër. Sipas gjykatës së Romës, vendimi bazohet me një vendim të gjykatës evropiane të drejtësisë së datës 4 tetor për vendet e pasigurta përpara hapjes së qendrave të emigrantëve në Shqipëri në juridiksionin italian. Vendimi thot se një vend konsiderohet i sigurt për çdo person dhe kategori, ndërsa Egjipti, Bangladeshi dhe Tunizia, nga kanë ardhur emigrantët në Shëngjin, nuk konsiderohen të tilla. Emigrantët në qendrat e Lezhës nuk mund të qëndrojnë dhe as të lihen të lirë në territorin shqiptar. Në këtë mënyrë ata do duhet të hipin sërish në një anije për të kthyer në Itali. Më pas ato do të kenë 14 ditë kohë për të apeluar refuzimin e kërkesës së tyre për azil tek të njëjtë gjyqtar të seksionit të imigracionit, të cilët do të vlerësojnë rast pas rasti. La Republika shkruan se udhëtimi i çdo emigranti kushtoi buxhetit italian rreth 20.000 euro dhe në 5 vite shumë është parashikuar mbi 1 miliard euro, ndërsa tani gjithë plani është kthyer në një dështim të plot. Nga 85 të shpëtuar në det nga 4 varka, vetëm 16 emigrantë u dërguan në anijen 13 vendeshe të marinës. Dy të tjerë të mitur janë kthyer mbrapsht sapo kanë mbërritur në portin e Shëngjinit. Monitorimi i cenueshmërisë më pas ktheu dhe dy të tjerë. Qendrat shqiptare me mira vende që funksionojnë që nga 13 tetori mund të mbeten bosh që nga kjo e premte. Vendimi i gjykatës italiane ka shkaktuar polemika në vendin fqinj. Mashëranca në pushtet sulmoi krahun e majt të gjyqësorit që i shërben partive të majta, duke paralajmëruar se do ta ndjekë çështjen deri në gjykatën e lartë. Ndërkohë partitë e opozitës kërkuan nga Bashkimi Evropian që të hapte procedura kundravajtëse, duke i gjykuar se të paligjshme masat e parashikuara nga marrëveshja Shqipëri-Itali. Vetë kryeministra Giorgia Meloni tha se gjitha bëhet për të goditur politikisht qeverinë e saj. Lidhur me këtë vendim, do të lidhemi tani me gazetarin ton Elidon Dreka, i cili ndodhet në kampin e Gjadrit. Elidon, të përshëndes, kur do të bëhet kthimi e migrantëve në Itali dhe çfarë procedure do të ndiqet? Në fakt u fol gjatë ditës së sotme që 12 emigrantët të cilët ndodhen këtu në kampin e Gjadrit, u fol që do të dërgoheshin drejt Florës, por më pas u shty edhe kjo nisën pasi po shikojnë të dyja mundësit, ajo e dërgimit nga Flora dhe dërgimit nga Shëngjini. Unë aktualisht ndodhem pranë kampit italian këtu në Gjadër, ku sipas burimeve pritet që gjatë ditës së nesërme të bëhet edhe transportimi i 12 emigrantëve. Në fakt, po sipas burimeve bëhet fjalë për këto të 12 emigrantët gjatë gjithë kohës që kanë qëndruar brenda këtyre ambienteve. Është bërë rishikimi i tyre nga ana mjekësore, po dhe ashtu është bërë edhe mundur ushqyerja dhe i kanë dhënë edhe rroba pasi kanë patur edhe probleme gjatë transportimit. Pra, këto janë informacionet e fundit lidhur me çfarë kanë bërë këto 12 emigrantë afrikan këto pak ditë në kampet shqiptare, në formë të tillë janë trajtuar, domethënë.
kjo është pak a shumë ajo situatë e gjatë këtyre dy ditëve që ata kanë qëndruar brenda. Ndërkohë, si pas edhe vendimit të gjykatës, tashmë gjykatës në Romë, tashmë 12 emigrantët do dërgohen sërish në Itali, por kjo nuk ndikon edhe në mbarvajtjen e kampit, pasi ky kamp është ndërtuar për persona që vinë nga vende të sigurta dhe 12 emigrantët që ndodhen në këtë kamp janë nga Bangladesh. Elidona, ka informacione se si është pritur kjo nga emigrantët, pra si është atmosfera jashtë kampeve në Gjadër dhe Shëngjin? Në fakt, ne kemi arritur të marrim edhe këto informacione nga disa punojnës këtu brënda dhe bëhet fjalë që ato më janë gëzuar që do të largohen nga këtë kamp dhe do të dërgohen drejt Italisë. Mirë, Lidon, të falenderoj për këto informacione. Falenderoj t'ju. Vjojme të tjera informacione. Pas incidenteve të fundit në Kuvend, Drejtoria e Policisë të Tiranës ka referuar materiale në SPAK për 7 deputet të opozitës, duke përfshirë Elda Hotin, e cila akuzohet për veprime të dhunshme. Hetime do të përfshin gjithashtu protestën para Bashkisë të Tiranës, ku janë proceduar disa organizatorë dhe pjesëmarrës. Pas incidenteve në Kuvend, gjatë seancës plenare të sejntes, Drejtoria Policisë të Tiranës ka referuar materialet në SPAK për 7 deputet të opozitës. Hetimin e gjendjet lirë do të nis për deputetën e Partisë Demokratike Elda Hoti, e cila brenda sallës së Kuvendit hodhi në drejtim të socialistëve një lëndë të lëngshme. Hoti akuzohet për veprën penale, kanosja dhe shkelje rregullave mbi lëndët helmuese. Përveç Elda Hoti do të hetohen edhe disa deputet të tjerë të opozitës. Bëhet fjalë për deputetin Flamur Lok, ka Bledion Albati, Gazmend Bardhi, Dashnor Sula, Luan Baçi dhe Sajmir Koreshi, të akuzuar për veprën penale kundërshtimi punojësit policisë së rendit publik. Dje në ambientet e sallës së seancave plenare të Kuvendit Shqipërisë, shtetasja Elda Hoti ka hedhur në drejtim të deputetëve një lëndë të lëngshme të paidentifikuar, ndërsa në hyrjet godinës së Kuvendit të Shqipërisë, shtetasit Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmend Bardhi, Dashnor Sula, Luan Baçi dhe Sajmir Koreshi kanë kundërshtuar me dhunë punojësit e policisë të planëzuar me shërbim, thuhet në njoftimin e policisë. Gjithashtu, policia ka proceduar edhe disa persona që morën pjesë në protestën para Bashkisë të Tiranës. Pra Adriana Kalane, cilësuar si organizatore e protestës para Bashkisë, janë ngritur akuza për veprën penale, prishje rendit dhe qetësisë publike, ndotje e ajrit, e ujrave dhe tokës dhe organizimi dhe pjesëmarrje në grumbullime e manifestimet palishme. Ndërsa 5 persona të tjerë që janë proceduar për incidentet në këtë protest janë Klodian Bajrami, Klevis Balliu, Ilir Tusha, Astrid Hysa dhe Sokol Ndoja. Në të dyja protestat tek bashkia dhe përplasja tek parlamenti, janë 13 persona të proceduar nga policia. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha hodhi poshtë pretendimet e opozitës se efektivi i FNSH ju drejtoi armën deputetëve demokrat gjatë përplasjeve në oborrin e kuvendit. Kurse kreu i grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi kërkoi që të dalin emrat që urdhëruan futjen e FNSH në kuvend. Një ditë pas përplasjeve në oborrin e kuvendit dhe ndërhyrjes së forcave të ndërhyrjes së shpejtë, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha nga Shkodra hodhi poshtë pretendimet e opozitës se një prej efektivëve u drejtoi armën deputetëve Luan Baçi dhe Bledion Albati. Ministri Hoxha ripërsëriti reagimin e policisë pas ngjarjes, duke theksuar se asnjë prej efektivëve që kanë qenë para parlamentit nuk kishte armëzjarri me vete, siç edhe e përcakton ligji për tubimet. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e planit masave të drejtorisë policisë Tiranë, nuk kanë pasur dhe nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarri. Kreu i ministrisë të Brendshme u ka dhënë përgjigje dhe akuzave pse u futën forcat e ndërhyrjes së shpejtë në oborrin e kuvendit, duke nënvizuar se garda dhe efektivët ishin aty në zbatim të detyrës së tyre për të mbrojtur institucionet. Sipas ministrit Hoxha, mosbindja civile po keq përdoret nga opozita. E drejta e tubimit do të garantohet gjithmonë nga ana e punonjësve të policisë, kurse e drejta e dhunës, e djegjes, shkatrimit, goditjes së punonjësve të policisë nuk do të tolerohet. I pyetur për deklaratat e ministrit Hoxha, krye i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ju përgjigj. Prokuroria e posaçme nuk është ngritur për të sulmuar deputetët e opozitës, të cilët në krye të detyrës së tyre sulmohen nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë në oborrin apo në mjediset
e kuvendit të Shqipëris. Diçka e pa ndodhur kur në 34 vite dhe ju siguroj që do të sjell përgjegjësi penale, ligjore, për cilin do që ka urdhëruar futje ndje në ambientet, në mjediset e kuvendit Shqipëris të forcave speciale të policisë shtetit. Sekretariati Etikës vendosi përjashtimin me 10 ditë nga kuvendi për deputetët e Partisë Demokratike Elda Hoti dhe Petri Doda. Socialistët thanë se Hoti erdhi në sallën e kuvendit me lënë të dyshuar të rrezikshme. Vet deputetja Hoti tham herët se bëhet fjalë për një aromatizues dhe jo lënë të rrezikshme. Ndërkohë masa ndaj deputetit tjetër demokrat Petri Doda erdhi pasi pengoi zhvillimin normal të seancës duke vendosur karige në foltore. Sekretariati Etikës nuk mori në shqyrtim kërkesën e PD për marrjen e masave për mbarvajtjen e komisionit hetimor të kuvendit për shërbimet publike të sterilizimit dhe të check-up në shëndetësi, kërkesë e cila u rrëzua pasi u konsiderua jashtë fatit. Grupi parlamentari PD ka denoncuar për herë të dytë zëvendës kryeministre Belinda Balluku në SPAK duke akuzuar për një skem korruptive lidhur me shitblerjen e energjisë elektrike. Gazmend Bardhi theksoi se Balluku ka shkaktuar një dëm prej 180 milion eurosh për buxhetin e shtetit vetëm në një vit. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike çon në SPAK për herë të dytë zëvendës kryeministre Belinda Balluku pas kallëzimit për tunelin e Llogaras. Sipas kreut të grupit parlamentar të PD, Gazmend Bardhi, ministra e infrastrukturës dhe energjetikës, me anë të një skeme korruptive ka abuzuar me shitblerjen e energjisë elektrike, duke shkaktuar një dëm prej 180 milion eurosh. Jam sot tu për denoncuar publikisht dhe më pas për t'i kërkuar prokurisë posaçme hetimin e një prej skemave më korruptive të kësaj qeverie, shitblerjes së palishme të energjisë elektrike, me një abuzim që vetëm për një vit llogaritet në rreth 180 milion euro. Përgjegjësia kryesore është ministra e energjisë Belinda Balluku. Sipas nënkryetarit të PD-s, raportet e entit të energjisë provojnë se kesh ka shkelur ligjin që prej vitit të kaluar pasi nuk ka nxjerr energjinë e kontraktuar në bursë, por e ka blerë shtrejt dhe e ka shitur lirë tek kompani private të pretenduara seksere nga Bardhi. Kesh jo vetëm ka blerë shtrejt jashtë bursës, por edhe ka shitur lirë po jashtë bursës, megjithëse ligji ja ndalon tregtimin jashtë bursës shqiptare të energjisë. Dëmi llogaritet rreth 10 milion euro. Por cila është përgjegjësia e Ballukut sipas PD? Pa miratimin e Belinda Ballukut, skema korruptive e shitblerjes e energjisë jashtë burse dhe abuzimi me miliona euro do të ishte i pamundur. Akuzat e Gazmend Bardhit shkuan edhe më tej kur tha se Kesh ka falsifikuar të dhënat e dorëzuar tek enti energjisë për të fshehur tregtinë e palishme që ka bërë me energjinë, e cila shitet me çmime të ndryshme për fasha të ndryshme orari. Nënkryetari socialist Plaren Dreca dhe zyrtar të kuvendit janë kallëzuar në SPAK nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Albana Vokshi deklaroi se kallëzimi ka objekt shpërdorimin e detyrës në bashkëpunim. Sipas saj, SPAK duhet të hetojë dhe ta dërgojë çështjen sa më shpejt në gjykatë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kallëzuar në SPAK nënkryetarin e Komisionit Hetimor Parlamentar për kontratat e sterilizimit dhe check-up-it në shëndetësi, socialistin Plaren Dreca. Sekretarin e përgjithshëm të kuvendit Kenzi Gjonçaj dhe punonjësit e gardës. Akuza që rëndon mbi ta është shpërdorimi i detyrës në bashkëpunim. Gjithçka lidhet me mbledhjen e komisionit hetimor të datës 8 tetor, ku drejtimin e mbledhjes e mori nënkryetari socialist Plaren Dreca, ndërsa kryetaria e komisionit Albana Vokshi nuk ishte e pranishme në sallë. Kërkojmë shqyrtimin e këtij kallëzimi dhe kryerjen e verifikimeve. Paraprake regjistrimin e procedimit penal, kryerjen e një hetimi të plotë të gjithanshëm në një kohë sa më të shpejt, si dhe dërgimin e çështjes në gjyq për shtetasit Karin Dreca, Agenci Gjonçaj dhe punonjësit e gardës të akuzuar për veprën penale shpërdorimi detyrës në bashkëpunim. Në deklaratën e saj Demokratia Vokshi, me detyrë kryetare Komisionit Hetimor Parlamentar, drejton gishtin e akuzës ndaj kuvendit duke thënë se ka shkelur ligjin, pasi nuk ka thirrur sekretariatin e etikës, ku duhet të diskutojë kërkesa për masa ndeshkuese ndaj deputetëve socialistë Plaren Dreca, Erion Braçe dhe Ilir Metaj. Kryetaria e kuvendit nuk ka kthyer përgjigje,
për pothuajse një javë. Do thoni ju, ajo që mbledh komisioni brenda ditës për të përjashtuar 24, 25, 26 deputetë të opozitës, pra en blok, a është mbledhur, nuk është mbledhur, duke na hequr dhe të drejtën e ankimimit, deri sot nuk ka mbledhje të zonjës Bushka. Ndërkohë që Vokshi kishte dalë në deklaratë për mediat, socialistët të vetëm zhvilluan një tjetër seancë dëgjimore të komisionit hetimor parlamentar. Kreu i PD-s Sali Berisha denoncon se ndaj gjykatës kushtetuese është duke u bërë një presion shumë i madh në mënyrë që të mos konsiderojnë komunikimet e SKECC si prova që mund të përdoren ndaj atyre që janë të implikuar. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha denoncon se ndaj antarëve të gjykatës kushtetuese është duke u bërë një presion i madh. Është biznesmeni që ndodhet në burg, Pëllum Gjoka, i cili i ka kërkuar gjykatës kushtetuese të mos cilësoj prova komunikimet e SKECC, por sipas Berishës, ky është interesi Edi Ramës, pasi ai dhe shumë antarë të qeverisë së tij dalin në ato biseda. Pëllum Gjoka përdoret si prestonom, por e vërteta është se mbi gjykatësit kushtetues presione nga më të paimagjinueshmet, po ushtrohen nga narkoshteti me në krye Edi Ramën. Kryetari i Partisë Demokratike akuzoi kryetaren e kuvendit Elisa Spiropali dhe ministrin e Brendshëm Ervin Hoxha se kanë shkelur kushtetutën me urdhërat që kanë dhënë këtë të enjtë kundrejt deputetëve të opozitës. Spiro Gjoka urdhëronte që të nxjerrnin me forcë nga parlamenti deputetën e Partisë Demokratike. Pse? Sepse hodhe helme toksike, thoshte Spiro Gjoka, në një kohë kur ato ishin substanca parfumike. Bastardi Ervin Hoxha, ella është me 2-3 mbiemra sa për djeni, po ato vinë më vonë. Fut Renea dhe një prej tyre ishte ai që i tregoi revolen deputetit të Partisë Demokratike. Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta donon ashpër futjen e forcave të ndërhyrjes së shpejt brenda perimetrit të kuvendit të Shqipërisë. Ai thot se kryeparlamentari Alisa Spiropali si dhe ministri Brendshëm kanë kryer shpërdorim detyre. Kërcënimi me armë zjarri, kanosja me jetë dhe dhuna brenda ambienteve të kuvendit dje, ndaj deputetëve të opozitës, nga narkopolicia e Edi Ramës, është një akt shumë i rëndë kriminal dhe antiligjor, që provon për para gjithë shqiptarve jo vetëm inkriminimin e këtyre strukturave, por edhe rënin totale dhe banale të shtetit ligjor. Kryetarja kuvendit dhe ministri i Brendshëm dje botërisht kanë konsumuar veprën penale të shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim, duke urdhëruar policinë të futet brenda perimetrit të kuvendit dhe të konsumoj ato akte kriminale dhe skandaloze që i pam të gjithë. Nga Elbasani, kryetari i Republikanëve Fatmir Mediu akuzoi se krimi po dominon vendimet e politikës. Ai tha se në këtë situatë që ndodhet vendi, duhet të funksionojë një drejtësi e pavarur nga politika. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu nga Elbasani deklaroi se vendi nuk është më një republik parlamentare, po është kthyer në një republik kryeministrore, ku Shqipëria është vënë në këmbim të interesave të pushtetit. Në takimin me strukturat republikane, Mediu tha se për fat të keq, grupet e forta të trafikut të drogës po dominojnë edhe politikën dhe vendimet që merren. Ata zgjedhin, ata vendosin. Dhe për fatin e keq, kjo është një marrëdhënie e cila është e dukshme e pranushme nga qeverisja e sotme. Por, akoma dhe mtej, për shkak të interesave të pushtetit, nuk ka më as liria, as drejta dhe as ligje. Dhe përdoren këto grupe kriminale në bashkëpunim edhe me pushtetin për të manipuluar zgjedhjet, për të intimiduar votuesit, për të bler votat, për të thënë shqiptarëve që vota juaj zblen. Po kur themi që vota zblen, do të thotë që jeta jonë zblen. Jeta fëmijëve tanë vlen, sakrifica e prindërve tanë vlen. Mediu tha se në situatën që ndodhet vendi, është e domosdoshme që drejtësia të funksionojë. Paraditen e datës 29 tetor, kryeministri Edi Rama do të presë në kryeministri eurodeputetin Fredi Beleri, pjesë e një delegacioni të Parlamentit Evropian. Lajmi bëhet i ditur nga e përditshmja greke Tovima, e cila e vlerëson si takimin e vitit, takimi i cili është parashikuar të zgjas 45 minuta. Sipas gazetës greke, Beleri do të jetë pjesë e delegacionit për Komisionin Parlamentar të BE-s për stabilizim asocimin me Shqipërinë.
Veleri do të takohet me kryeministrin e Shqipërisë, si deputet i Parlamentit Evropian, me njeriu që e mbajti në burg për 481 ditë për të mbajtur jashtë zyrës sekretarit të bashkisë në Himar, shkruan Tovima. Gjatë qëndrimit në Tiranë, delegacioni i Parlamentit Evropian do të takohet me kryetaren e Parlamentit Elisa Spiropali, përfaqësues të partive politike dhe ambasadorin e BE-s në Tiranë, Silvio Gonzato. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të vizitojë javën e ardhshme 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë Shqipërinë, për të shprehur përkushtimin e saj dhe të Komisionit për angazhim në afrimin e rajonit drejt Bashkimit Evropian. Von der Leyen do të anisë turneun e saj në rajon të Mërkurën më 23 tetor me ndalesën e parë Shqipërinë, ku do të takohet me presidentin Bajram Begaj dhe kryeministrin Edi Rama. Më 24 tetor ajo do të shkojë në Maqedoninë e Veriut dhe në Bosnjë e Hercegovinë. Në Serbi, von der Leyen do të shkojë në 25 tetor, ku do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. Von der Leyen do të udhëtojë më pas në Kosovë të shtunën e 26 tetorit, ku do të takohet me presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. UBA Bank çeli degën e saj më të re në qytetin e Vlorës. Banka e Bashkuar Shqiptare synon të ketë 20 degë të hapura në të gjithë vendin deri në fund të vitit. U presh rriti inaugurimit të bankës më të re në qytetin e Vlorës, UBA Bank. Në kratë saj gjithashtu dega më e re e mikrokredis, Eurocredit. Unë kam kënaqësi dhe po ju garantoj që edhe investimet e grupit INSIC dhe EuroSIC dhe UBA Bank nuk janë. Më mendoj është vetëm një prolud i një fillimi, pasi neve kemi menduar dhe për investimet e tjera që të bëjmë në Vlorë. Dhe bashkëpunuese me kredi, me gjithçka, duke i shërbyer qytetarit. Është një grup me një angazhim shumë serioz. Banka e Bashkuar e Shqipërisë, UBA, ushtron aktivitetin prej 30 vitesh në tregun bankar vendas. Grupi EuroSIG e mori 100% kontrolin e bankës në vitin 2022. Vërmtaria e bankës nuk pushtohet vetëm në mbështetjet e aktiviteteve të biznesit, por gjithashtu ka projekte që shkojnë në ndihmë të njerëzve në nevojë. Grupi EuroSIG ka 11 kompani në përbërje që nga sigurimet, banka, kredit, por edhe real estate. I pranishëm në ceremoni, kryebashkiaku i Vlorës Ermal Dredha teksoi ndihmën prej 20.000 eurosh që grupi EuroSIG i ofroi qytetit bregdetar për të kapërcyer vështirësitë nga përmbytjet disa ditore. Punëtarizmi është duke pastruar qytetin, aq sa mundemi. Të gjithë duhet të jemi bashkë, po të japim një dorë, Vlora jonë bëhet më e bukur. Ambicia e UBA Bank është mbyllja e këtij viti me afro 20 degë të hapura në të gjithë vendin. Shëm temën informacioneve, Ndrek Prenga, vëllai Jan Prengës i rëmbyer dhe i zhdukur, tregoi para gjykatës së posaçme telefonatat një javë para ngjarjes. Thelbi i të gjithë historisë është dukja e 250 kg kokainë në Londër. Ndjekim raportimin. Rreth 5 orë ka zgjatur seanca në gjykatën e posaçme në ngarkim të personave që akuzohen për rëmbimin dhe zhdukjen e Jan Prengës. Për herë të parë në gjyq ka dëshmuar Ndrek Prenga, vëllai i Jan Prengës. Ndrek Prenga ka rrëfyer se në vitin 2020 ka qenë në burg në Londër dhe se çdo ditë kishte kontakte me familjarët me të cilët komunikonte përmes telefonit të burgut. Ai tregoi para togave të zeza se me vëllain e tij Jan Prenga, trupi i të cilit ende nuk është gjetur, ka folur rreth një javë më parë para se të rëmbehej dhe më pas të zhdukej në 17 janar të vitit 2020. Një shtetas me ngjyrë më ka futur në dhomë një telefon, me anë të së cilit ka telefonuar një person me prefiks të huaj, duke u prezantuar si Gentian Funiqi. Tek sa shton se ky i fundit i tha se ishte me origjin nga duke gjeni Shkodrës, më tha që ma jep gjën. Rëfeu Prenga dhe si pas ti, Gentian Funiqi referoi sasis prej 260 kg kokain që rezulton të humbur. Gjatë dëshmis, Ndrek Prenga shtoi se Gentian Funiqi gjatë bisedave i kishte thënë se kishte tentuar të komunikonte edhe me vëllain tjetër Astritin, por nuk e kishte arritur. Pas këtij mesazhi, Ndrek Prenga ju është përgjigjur se nuk ishte në dieni se për çfarë bëhet fjalë. Ai sqaroi se ka marrë në telefon Astritin, por edhe ky i fundit ju është përgjigjur se nuk kishte dieni se çfarë kishte ndodhur. Pas një apo dy ditësh, jam njoftuar nga nusja se Jani është marr peng dhe se pas kësaj jam përpjekur të marr vesh se çfarë ka ndodhur, rrëfeu ai. Ndrek Prenga tha se xhaxhai i tij dhe një person tjetër kanë shkuar në Shkodër për të takuar familjarët e Gentian Doçit, ku kanë gjetur babain e tij, por ky i fundit
i është përgjigjur se nuk ishte djeni dhe përgjegjësi se çfarë bëni biri. Drek Prenga shtoi se pas ndërprerjes së mesazheve me Gentianin, me të cilin fliste edhe me kamera, një tjetër numër i ka shkruar duke iu prezantuar si Gramoz, i cili ka pretenduar se kokaina e vjedhur nga Street Prenga ishte e tij. Sipas dëshmisë së Prengës, pasi policia ka ndërhyrë në kompleksin Golden në Shijak, nga ai moment ka ndërprer komunikimet me të gjithë personat që kishte folur. Ndërkohë, seansa e radhës u la në datë 1 dhe 24 nëntor, ku do të dëshmojë sërish Drek Prenga dhe vëllai tjetër Anton Prenga, i cili ka shprehur dëshirën për të dëshmuar. Trupi i Jani Prengës nuk është gjetur ende dhe për ngjarjen e rënd, gjenden nën hetim dhe akuzën e SPAK, një grup personash dyshuar si antar të një organizate të trafikut të drogës e përbërëve nga shqiptar. Në kërkim për ngjarjen, është edhe pronari komplekset Golden ku ndodhi krimi, Altin Hajri. Gramoz Recep u arrestua në Turshi një vit më parë, një pjesë tjetër e të dyshuarve u arrestuan teksa ka vetëm dy dënime për punëtorët e komplekset Golden. Ka ndëruar jetë 80 vjeçari Namik Rustemi, i cili disa ditë më parë u dhunua fizikisht së bashku me bashkëshortin e tij në fshatin Povelç të Fierit. Si pasojë e dhunës brutale, 80 vjeçari ndodhej në gjendje të rëndë shëndetësore në spitalin e Fierit i intubuar, por nuk ka mundur të mbijetojë dëmtimeve dhe ka ndëruar jetë sot në spitalin rajonal të Fierit. Policia arrestoi pas ngjarjes si autor të ngjarjes shtetasin Ilir Nukaj. Sipas familjarëve, autori është paraqitur në dyqanin e të moshuarve në gjendje të dehur për të bler Bira, dërsa 80 vjeçari nuk ka pranuar t'ia shes pasi njihej si person problematik. Pas refuzimit, Ilir Nukaj dhunoi 80 vjeçarin dhe bashkëshorten. Familjarët e çiftit të moshuar thanë se nuk kanë pasur asnjë konflikt të mëparshëm me autorin. Gjykata liroi edhe Mariela Berishën, njërën nga motrat Berisha, të cilat u vetë dorëzuan dy ditë më parë në polici të akuzuara për dhunë ndaj modeles Klea Prenga. Mariela Berisha nga masa arrest në Burg u la në arrest shtëpie, ndërsa për Antonelën u la e njëjta mas sigurie detyrim paraqitje. Ngjarja e pazakont ku Klea Prenga u godit me sende të forta në kokë në ambientet e një lokali në zonën e Kodrës së Diellit, ndodhi mes ditën e 9 gushtit. E reja u godit me shishe qelqi në fytyrë duke i shkaktuar disa plagë. Ngjarja dyshohet se ndodhi për motive xhelozie. Një zjarr përfshiu pasdite e sotme një banes në qytetin e Lushnjës duke djegur të gjitha orendit shtëpiake. Nga zjarri fatmirësisht nuk pati dëme në njerëz. Një zjarr shpërtheu rreth orës 17:30 të pasdites të kësaj së premteje në një banes një-katshe në Lushnjë. Ngjarja ndodhi mes pallateve në lagjen Loni Dhamo të qytetit. Si pasojë e zjarrit, janë shkrumbuar të gjitha orendit brenda baneses, përfshirë edhe rrobat që shiteshin në treg. Ngjitur me banesën e përfshirë nga flakët, ndodhen edhe dy banesat të tjera, për të cilat drejtori zjarrfikses Lushnjë, Gjezmi Metushi, thotë se janë marrë masat që ato mos të cënohen. Edhe ne sa ato që hedhim ujë ato prap rrin 20. Dëmë në njerëz nuk ka, kjo është kryesorja, edhe nuk do t'i lejojmë ne që të prapet zjarri në banesat tjera. Qoftë edhe me banesën që është ngjitur aty, nuk ka dëmë. Edhe zjarri nuk do të vërtojë. Policia dhe ekspertët po punojnë për të zbardhur shkaqet e zjarrit, ku paraprakisht dyshohet se shkaku ka qenë një shkëndije elektrike. Me të tjera informacione, kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali zhvilloi një takim me rektorët e universiteteve shqiptare publike dhe jo publike. Në qendër të diskutimeve, ishte nevoja që edhe arsimi universitar të jetë i përgatitur për procesin e integrimit në bashkimin evropian për t'i paraprirë këtij procesi me ndërkombëtarizimin e universiteteve. Konferenca e rektorëve, një organ që bën bashkë rektorët e të gjithë universiteteve publike dhe jo publike shqiptare, zhvilloi një takim me kryeparlamentaren Elisa Spiropali. Fokusi i këtij takimi ishte puna që duhet të bëjnë universitetet shqiptare për të qenë në pararojë të integrimit në Bashkimin Evropian, proces që Shqipëria e ka nisur me hapjen e grup kapitullit të parë të negociatave. Nga ana e kuvendit, do të vazhdojmë të mbështesim nismat që synojnë rritjen e investimeve në arsim dhe krijimin e një sistemi më të qëndrueshëm për menaxhimin dhe alokimin e fondeve. Megjithatë, unë do të inkurajoja fuqishëm pjesëmarrjen më cilësore të universiteteve tona në projektet evropiane,
Shëmbuj të tjil janë bërë tashmë realitet në vitet e fundit dhe për këtë ju përgëzoj sincerisht. Rektori Universitetit të Tiranës, Artan Hoxha, një herazi edhe kryetari konferencës së rektorve, u shpreh se universitetet shqiptare janë të vetëdijshme për përgjegjësinë që kanë në këtë proces. Integrimi në Bashkimin Evropian kalon në dyert e arsimit, para universitar dhe universitar, dhe se roli që ne kemi për ta integruar shoqërinë shqiptare në Bashkimin Evropian, ne jemi të vetëdijshëm për këtë rol dhe mundohemi që t'i përgjigjemi nivelit të kohës dhe të zhvillimit shoqërisë. Rektori Universitetit Luarasi, një nga universitetet pararoj në procesin e ndërkombëtarizimit dhe afrimit të programeve me ato europiane apo diplomave duale me universitete prestigjioze siç është London School of Economics, u shpreh se universitetet shqiptare duhet të prinë zhvillimeve për të qenë një hap përpara në projektin Shqipëria 2030. Kemi shumë punë për të bërë si labus e programe të reja pas sa duhesh, por kemi ecur mirë ose kemi hedhur hapat e para drejt ndërkombëtarizimit. Dhe besoj që agjenda që Shqipëria i ka vënë vetes, por dhe që rria për agjenda për vitin 30, kërkon që universitetet të ecin përpara dhe të ndërkombëtarizohen sa më shumë. Ai është një provojë e madhe që të tjerët e kanë kaluar. Kemi shembuj shumë pozitiv të universiteteve shqiptare dhe cilat janë futur në rrjet e universiteteve europiane. Ndërsa rektori Universitetit të Gjirokastrës shprehu shqetësimin për rënjen e interesit për degët e mësuesisë dhe kërkoi mbështetje nga shteti për këtë fenomen. Unë mendoj se ka nevojë që të bëjnë diçka akoma më shumë me qëllim që degët e mësuesisë të kthehen në deg ashtu sikur kanë qenë dikur të parapëlqyera, jo vetëm për maturantët, po për çdo tjetër. Rreth 700 raste të reja me kancer të mushkërive evidentohen çdo vit në vendin tonë. Ky ishte edhe fokusi i Kongresit të 15 të sëmundjeve respiratore, i cili zhvilloi punimet këtë të premte në Durrës. Rreth 700 raste të reja me kancer të mushkërive evidentohen çdo vit në vendin tonë. Ky ishte edhe fokusi i Kongresit të 15 të sëmundjeve respiratore, i cili u zhvillua në Durrës. Mjek nga Shqipëria dhe Kosova u bën bashk për të njohur me të rejat më të fundit me trajtimin e sëmundjeve respiratore. Mjekja Silvana Bala veçon si faktor kryesor duhanpirjen, krahas ndotjes së ajrit si shkaktar të smogut dhe kancerit të mushkërive. Problemet kryesore që trajtohen është spoku, që ne kemi sëmundjen kronike obstruktive me impakt duhanin dhe propagandën që i bëjmë neve shqiptarve për ta lënë duhanin, është kanceri pulmonar që po përsëri ka si impakt kryesor duhanin dhe ndotjen e ambientit dhe shumë e shumë sëmundje të tjera të cilat normalisht shikohen që ka një rritje të frekuencës, të prevalencës të tyre në popullsi. Konferenca trajton probleme nga më të larmishmet që nga studimet epidemiologike për sëmundjet respiratore deri në punimet originale që mjekët bëjnë në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Kanceri mushkërive rezulton me vdekshmërinë më të lartë. Nga 700 raste që evidentohen çdo vit në vendin tonë, vetëm 20% prej tyre mund të përfitojnë nga ndërhyrja kirurgjikale, thot mjeku Fatmir Çaushi. Pak a shumë në vit në Shqipëri ndeshen 700 raste të reja të kancerit të mushkërisë, nga të cilat statistikisht 20% janë në fazë që mund të përfitojnë nga interventi kirurgjikal. Ajo që ju e kuptoni është nëse vetëm 20% janë të operueshëm, pjesa tjetër 80% nuk janë të operueshëm dhe janë subjekti trajtimeve të tjera multimodale të onkologjike që përfshin kimio, radioterapin. Kongresi i sëmundjeve respiratore është kthyer në një traditë me qëllim ndërgjegjësimin e popullatës në lidhje me këto sëmundje. Në kuadër të tetorit të rozë, si muaj sensibilizimit të kancerit të gjirit, qendra spitalore Elbasani zhvilloi një aktivitet në qendër të qytetit duke ftuar gratë të diagnostikohen në mënyrë periodike dhe të kushtojnë rëndësi shëndetit.
Në vazhdimin e aktiviteteve për tetorin roz, si muaj i sensibilizimit të kancerit të gjirit, qendra spitalore e Elbasanit zhvilloi një aktivitet në qendër të qytetit, duke ftuar gratë të diagnostikohen në mënyrë periodike dhe të kushtojnë rëndësi shëndetit. Shifrat e të prekurve me kancer gjiri edhe në Elbasan janë në rritje, ndërsa mjekët flasin me shqetësim për shfaqjen e sëmundjes në moshë të re. Është një muaj i cili ne ngrem fjalën për kontrole më të shpeshta, për njohjen e vetes tonë, për të parë pjesën e shenjave që nuk na pëlqejnë dhe për të orientuar sa më shpejt ke mjeku i familjes. Sipas psikologes Jonis Mustafaraj, kur një grua përballet me një mas tumorale në trupin e saj, është shumë e rëndësishme mbështetja morale, por edhe ana psikologjike. Pa të theksoj që në momentin e parë atë të marrjes vesh të diagnozës, psikologu është pjesë e grupit që do informoj pacientin përveç pjesës së mjekimit që merret mjeku për të gjithë informacionin psikologjik dhe social që do t'i duhet në vazhdimësi pacientit për të përballuar këtë smundje dhe për t'u forcuar ai vetë duke u fokusuar gjithmonë tek aspektet që mund t'i kontrolloj. Ndonëse në një motiv të favorshëm me shi, gratë përcollën mesazhet e tyre në stendën e ngritur në qendër të qytetit, krahas së cilës ishin vendosur edhe mamografia e lëvizshme për t'i bashkuar thirrjes së diagnostikimit të hershëm. Kryeqyteti po përgatitet të presë maratonën e Tiranës, një eveniment i kthyer tashmë në traditë që zhvillohet për të tetim vit të radhazi. 5000 garues nga gjithë bota do të jenë pjesëmarrës në këtë maraton, ndërsa pjesa më e madhe e rrugëve të Tiranës do të bllokohen për shkak të saj. Për të tetin vit të radhazit në Tiranë do të zhvillohet maratona e vrapit, një eveniment që tashmë i ka kaluar kufit dhe do të sillë në kryeqytetin shqiptar garues nga 50 shtete të ndryshme. Kemi rreth 5000 garues këtë vit, rreth 1000 më shumë se vitin e kaluar dhe nga 50 shtete të gjithë botës do të thoja, sepse ka përfaqësues nga Azia, nga Kanada, nga Amerika, nga Europa pa diskutim, nga destinacionet le të themi dhe nga shtetet kufitare dhe fqinje që janë në numrin më të lartë. Dhe kjo shkon rreth 1000 garues të huaj që përkthehet në turizëm, përkthehet në një promovim të qytetit. Drejtoresha e përgjithshme e promovimit të qytetit, Mirela Koçollari, kërkon mirëkuptimin e qytetarëve për rrugët që do të bllokohen ditën e diel. Duam mirëkuptimin edhe përqafimin le të themi të gjithë qytetarëve për të qenë sa më mirëkuptues, sepse rrugët e qytetit pjesa më e madhe do të bllokohen. Bllokimi do të bëhet në orën 8 mëngjesit deri në orën 2 të drekës, dhe do të bllokohet pjesa e bulevardit të ri, rruga Kavajës, rruga Durrësit, Myslim Shyri, pastaj pjesa e liçenit nuk do të ketë ndonjë problem se ajo është vetë një zonë pedonale. Pjesa mbrapa institucioneve të shtetërore, një pjesë rrugës e Elbasanit. Maratona është e ndarë në disa kategori, prandaj kushdo mund të vrapoj. Full maraton, pra 40, kategoria 42 kilometrave, janë dhe kategorit e tjera si 21, që është gjysë maratona, 10 kilometra që është më pak impenjative dhe uitu për njerëzit që janë me aftësi ndryshe dhe me karoca. Kryebashkiaku Velia i kishte një apel për qytetarët, si për ata që janë sportiv, ashtu edhe për ata që duan të pushojnë. Ftesa për gjithë qytetarët, nëse janë tipat vrapit edhe të sportit, të dalin dhe të na bashkohen. Nëse janë tipat gjumit edhe të fundjavës, ose të rinë në shtëpi të pushojnë që të lirohen rrugët, ose nëse duhet dalin për fundjavë, të dalin përpara orës 7:30 kur ne fillojmë le të themi mbylljen totale. Ndërkohë, prej dy ditësh në sheshin Skënderbej ka nisur shpërndarja e numrave për të gjithë ata që do të garojnë në maraton të dielën. Zhvendosemi tani me lajmet nga bota. Për Shtetet e Bashkuara, vrasja udhëheqësit të Hamasit është një pikëthese për armpushim në Gaza. Pavarësisht optimizmit të Washingtonit, kryeministri izraelit premton vijimin e luftës. Udhëheqësi i Hamasit Yahya Sinwar ishte pengesa kryesore për sigurimin e një armpushimi në konfliktin e Gazës dhe vrasja e tij nga forcat mbrojtëse të Izraelit krijoi një pikëthese që mund të përshpejtoj bisedimit për mbylljen e luftës sa të premte zëdhënësi i shtëpisë së bardhë John Kirby. Sinwar ishte arkitekti i bastisjeve ndërkufitare të grupit më 7 tetor 2023, që u bë dita më vdekjeprurëse në historinë e Izraelit dhe shkaktoi luftën në Gaza. We believe, continue to believe that
Ne besojmë, vazhdojmë të besojmë se gjeti një fundit të luftës është kritike dhe në gjithashtu besojmë se vdekja e Zotit Sinuar mund të sigurojë një pikë these për të arritur armëpushimin, tha Kirbeje. Pavarësisht optimizmit të Shteteve të Bashkuara, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu premtoi të premte se do të vazhdojmë me luftrat në Gaza dhe Liban, duke sugjeruar se vrasja e Sinuarit do të bëjë pak për të ndaluar luftimet, të paktën në një afat të shkurtër. Përpjekjet mujore të Shteteve të Bashkuara mbështetjet kryesore të Izraelit për të ndërmjetësuar armëpushimin me Hamasën dhe Hezbollahun kanë dështuar, ndërsa Izraeli ka vazhduar me luftrat e tij. Kirby tha se bisedimet për armëpushim nuk janë duke zhvilluar dhe se ai nuk kishte një datë kur ato do të rifillonin. Presidenti SBA Joe Biden bëri një vizitë zyrtare në Gjermani. Ndër të tjera, ai vlerësoi Gjermaninë si aleatën më të ngushtë që ka SBA. Jam lidhur tani në Gjermani me Auron Dodin në Deutsche Welle. Auron, të përshëndes, si do ta karakterizoi vizitën e presidentit amerikan Biden në Gjermani? Përshëndetje. Vizita e presidentit Joe Biden në Gjermani është një vlerësim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për rolin e Gjermanisë në Evropë dhe në botë. Në Berlin, Bideni e cilësoi Gjermaninë më të ngushtin dhe më të rëndësishmin nga aleatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Me sulmin e Rusisë kundër Ukrainës, Bideni tha se Gjermania i kujtoi të gjithë pse është kaq e rëndësishme alianca e NATO-s. Presidenti amerikan theksoi se në drejtimin e kancelarit Scholz, Gjermania u ngrit në këmp dhe u përball me momentin. Kancelarin Scholz, Bideni e vlerësoi me fjalët se ju treguat vendosmërinë për ta përshtatur politikën e jashtme gjermane me realitetet e reja dhe për të qëndruar për krah Ukrainës fort dhe pa u lëkundur. Ju treguat mençurinë që të kuptonit se kjo luftë shënoi një pikë kthese në histori, tha ai. Biden i tha më tej në Berlin se Gjermania është angazhuar në mënyrë të pabesueshme për Ukrainën. Amerika dhe Gjermania janë dy mbështetësit më të mëdhenj të Ukrainës në luftën e saj për të mbijetuar si një kombi lirë dhe i pavarur, tha Bideni. Më tej, ai çmoi mbështetjen që Gjermania i ka dhënë Izraelit. Auron, si vlerësohet në Gjermani figura e presidentit Biden? Gjermania e vlerësoi presidentin Biden me dekoratën më të lartë që ka, me nivelin special të kryqit të madh të urdhrit të meritës. Presidenti i Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier në ceremoninë e posaçme në Pallatin Bellevue në Berlin tha si motivacion për përkushtimin prej dekadash ndaj aleancës transatlantike. Udhëqen tuaj të shquar në momentin më të rrezikshëm të Evropës dhe shembullin tuaj moral që mbetet për shërbim, sinqeritet dhe dinjitet. Gjermania ka vlerësuar deri tani me këtë dekorat vetëm një president amerikan nga 14 president amerikan që prej themelimit të Republikës Federale Gjermane. Ka vlerësuar George Bushin e vjetër. Mbështetja e Bushit të vjetër që vendimtare për ribashkimin e Gjermanisë në vitin 1989. Dihet se Bideni është në fund të mandatit, punon tashmë për amanetin politik të tij. Pasi në 5 nëntor, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës zgjidhet një president i ri. Që Bideni megjithatë erdhi në Gjermani, tregon se ai sheh marrëdhëniet solide Shtetet e Bashkuara të Amerikës-Gjermani si pjesë të këtij amaneti. Kujtoi që presidenti i fundit i Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e vizitoi zyrtarisht Gjermaninë ishte Barack Obama, 8 vjet më parë. A u përmirësuan marrëdhëniet SBA Gjermani gjatë presidencës Biden në krahasim me më parë? Po, pa asnjë dyshim. Biden i korrigjoi jo vetëm stilin e komunikimit të administratës së kaluar amerikane me Berlinin, korrigjoi teprimet e panevojshme, por ushqeu një raport miqësor me kancelarin Olaf Scholz. Mbi të gjitha, avancoi bashkëpunimin në aspektin politik dhe në fushën e sigurisë. Në aspektin ekonomik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhduan kryesisht politikat proteksioniste. Përmirësimi marrëdhënieve lidhet dhe me personin e presidentit Biden, që është aktiv në politikë që në vitin 1972, kur Gjermania ishte epiqendra e luftës ftohtë. Si dëshmitar i kësaj kohe, Biden i kujtoi sot në Berlin se ribashkimi i Gjermanisë nuk i ringjalli rivalitetet e vjetra. Me këtë kishte parasysh frikën që shoqëroi në Evropë në vitin 1989 ribashkimin e Gjermanisë. Përvoja e jashtëzakonshme në politikën e jashtme dhe në marrëdhëniet me Evropën bën që presidenti Biden të shihet si ndoshta presidenti i fundit transatlantik amerikan. Dhe ku janë më pranë SBA me Gjermaninë se 4 vjet më parë? Gjermania është më pranë me këtë administratë amerikane në politikën e sigurisë, në organizimin e mbështetjes perëndimore për Ukrainën, në vijat e kuqe të angazhimit, në vendosmërinë për të penguar që NATO-ja të përfshihet në luftë në Ukrainë. Presidenti i Ukrainës Zelenski
paraqiti javën e kaluar dhe në Berlin një plan fitoreje të vendit të tij. Pika kryesore e planit është kërkesa për antarësim të menjëhershëm të Ukrainës në NATO. Këtë e kundërshton si Washingtoni, ashtu dhe Berlini. Po në pikpamjen ushtarake, janë më pranë dy vendet? Po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës reaguan ndaj rritjes së peshës së Gjermanisë në politikën e sigurisë me luftën në Ukrainë. Prej vitit 2026, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të stacionojë në Gjermani për herë të parë, që prej fundit të luftës së ftohtë, raketa me rreze të gjatë veprimi dhe raketa të tjera në mbrojtje të NATO-s. Nën Bidenin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i shtuan trupat e stacionuara në Gjermani, nuk i tërhoqën. 38.000 ushtarë amerikan u shërbejnë nga Gjermania interesave amerikane në botë. Mbi 1 miliard e gjysmë dollar investime ushtarake shtesë bën Shtetet e Bashkuara të Amerikës në bazat në Gjermani në vitet 2022-2023. Biden e diskutoi në Berlin sot edhe me liderë të tjerë evropian për të ardhmen e angazhimit perëndimor në Ukrainë. Veç sekretarit të Shtetit Blinken në Berlin erdhën për këtë qëllim dhe presidenti i Francës Emmanuel Macron dhe kryeministri britanik Starmer. Po të shikojmë Auron, megjithatë listën e vendeve evropiane që vizitoi Biden, para Gjermanisë, Francën, Britaninë e Madhe, Poloninë, Italinë, Gjermania erdhi në fund dhe vizita është e shkurtër. Ndonjë shpjegim? Këto fakte nuk kanë bërë ndonjë përshtypje në Gjermani. Në Berlin janë të ndërgjegjshëm për peshën dhe fuqinë e Gjermanisë në Evropë dhe në botë, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndaj gjermanët nuk përdorin të gjitha mjetet protokollare diplomatike për të arritur spektakle simbolike me përfaqësues shtetësh të tjera, siç bën ndonjë vend fqinjë i Gjermanisë. Nën Bidenin, marrëdhënia e Shtetit të Bashkuar të Amerikës Gjermani u thelluan. Kjo dhe për shkak të orientimit të fortë drejt Shtetit të Bashkuar të Amerikës të qeverisë së kancelarit Scholz. Fjalët e Bidenit në Berlin se Gjermania i kujtoi të gjithë për rëndësinë e NATO-s, shihen këtu edhe si aludim për deklaratën e Macronit për vdekjen cerebrale të NATO-s. Kjo megjithse Bideni ishte në Francë para Gjermanisë në vizit disa ditore. Fakti që vizita është e shkurtër ka të bëjë me situatën e uraganit Milton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po të kishte ardhur sipas planit javën e kaluar në Berlin presidenti Biden, vizita do të zgjaste disa ditë. Pra, marrëdhënie dypalëse aktualisht janë shumë të mira. Mira Uron, falenderoj për të gjitha informacionet që përcollet, të përshëndes. Vijojmë të tjera lajme, ish presidenti Donald Trump e konsideroi presidentin Volodymyr Zelensky fajtor për pushtimin e Ukrainës gjatë Rusisë, gjatë një interviste për një podcast në Shtetet e Bashkuara. Ai kurrë nuk duhet alinte të fillonte ajo luftë, deklaroi Trump. Ish presidenti Donald Trump, kandidati republikanëve për të drejtuar sërish shtëpinë e bardhë, e konsideroi presidentin Volodymyr Zelensky fajtor për pushtimin e Ukrainës nga Rusia gjatë një interviste për një podcast në Shtetet e Bashkuara. Unë mendoj se Zelensky është një nga tregtarët më të mëdhenj që kam parë ndonjëherë, tha Trump duke përsëritur një deklarat që ai e ka bërë shpesh nëpër mitingje. Sa herë që ai vjen në SBA, ne i japim 100 miliard dollar. Kush tjetër i ka marrë ato para në histori? Nuk ka pasur kurrë. Dhe kjo nuk do të thotë që unë nuk dua ta ndihmoj, sepse ndihem shumë keq për ata njerëz. Por ai kur nuk duhet ta lindte të fillonte ajo luftë. Ajo luftë është humbje. Trump ka lënë të kuptohet më parë se fajin për shkatrimin e përhapur të shkaktuar nga pushtimi rus i takon presidentit Ukrainës. Zoti Zelensky, ka thënë ai, duhet të kishte arritur një marrëveshje me Putin për të shmangur pushtimin. Disa zona në pjesën qendrore të Francës u përfshin nga alarmi i kuq për shkak të përmbytjeve masive të shkaktuara nga shira të rrëmbyeshëm. Autostradat u mbyllën dhe lëvizja me trena u bllokua. Një sër automjetësh përfundua në ujë, por fatmirësisht nuk u raportua për viktima. Shirat e rrëmbyeshëm përmbytën rrugët dhe hekurudhat në Francën qendrore të enjten, duke ndërprerë transportin në të gjithë vendin. Operatori kombëtar hekurudhor ndaloi trenat rajonal midis qyteteve Lyon dhe Saint-Étienne, duke thënë se binarët ishin të pakalueshëm. Një autostradë kryesore midis dy qyteteve gjithashtu u përmbyt dhe më pas u mbyll. Autoritetet mbyllën gjithashtu disa rrugë lokale, duke u kërkuar banorëve të shmangin të gjitha zonat e përmbytura. 6 departamente franceze u vendosën alarm të kuq për përmbytje për shkak të situatës së krijuar.
Zonat e mbuluara nga alarmi kuq përfshin Lionin, qytetin e tretë më të madh në vend, si dhe Kanën, ndërkohë një sër automjetesh përfundua në ujë si pasojë e përmbytjeve masive. Është e vërtetë që parashikohej një shije rrëmbyeshëm, por nuk e prisnim të kishte kaq shumë përmbytje. Kamioni ynë u fundos në ujë, por mund të kishte qenë edhe më keq. Pajisjet mund të zëvendësohen, por jo njerëzit. Autoritetet thanë se kishin mbyllur rrugët dhe se kishin evakuar lagjet duke u kërkuar banorëve që të shmangin zonat e rrezikut. Nuk ka raportime për të vdekur apo për të lënduar dhe ende nuk është e qartë se cili është niveli i dëmeve nga përmbytjet. Libra e Harta Unike që ruhen në Bibliotekën Kombëtare ekspozohen të hënën për publikun në sallën shkencore të bibliotekës. Në njën e madhe të Institutit Italian të Kulturës, Biblioteka Kombëtare çel të hënë një ekspozit, me koleksionet veneciane, pjesa më e madhe të cilve të pa ekspozuar më parë. 600 libra dhe harta nga 1400 deri në 1800, të gjitha të shtypura në Venedikun e dikurshëm. Dalje e tyre në dritë është një rrekje për të treguar thesaret e bibliotekës që jeton, me frikën e përmbytjeve e zjarreve, në munges hapsirash dhe premtimesh të pambajtura nga autoritetet dhe shteti shqiptar. Po janë ato libra që njëkohësisht shtojnë prestigjin çdo biblioteke. Për fat të keq, ne s'kemi kushtet optimale në bibliotekë, jo e dini s'kena shumë merë për të bërë, po i ruam sallën shkencore, hoqëm gjithë karikat e librat që aty për të përgjerojnë një sallë, patëm që shkemi formë për para premtim nga Banka e Shqipërisë për Hotel Dajtin, momentin e fundit pas premtimeve guvernatori Utroq, kështu që dhe detyrojmë bëjmë këtu, sepse ekspozimi këture libra e kërkon kushtet veçante, kushtet ruajtje, që janë dhe vlerat më dhaja. Biblia e parë në gjuhën osmane është në mesin e thesareve të sapo zbuluara, si kundër një botim unik i 1520-ës. Një libër i vogël që kemi në 1520-ës, që ne nuk i quenim me ndonjë vlerë, rezultoi prej tyre, sepse ne nuk e dinim, që është libër shumë i rrallë, që ka vetëm një kopje në British Library dhe kopjen e dytë pas kemi ne. Janë letrat të mbretit Filipit II i Spanjës drejtuar papës lidhur me rrezikimin e Maltës që mos pushtoshte nga osmanët. Prania e botimeve të rralla në një vend të vogël që më e pakta nuk ka një bibliotekë kombëtare në lartësinë e duhur, saç habit, po aq shton vlerat, ndërsa sërish mbështetemi te ndihma e huaj. Kur kam parë katalogun e këtyre botimeve, jam habitur. Pasuria e kësaj trashëgimi është surprizuese. Të gjesh në fondet e bibliotekës botime të çmuara të 1500-s është shenjë një udhëtimi e pranie të Shqipërisë në marrëdhëniet ndërkombëtare. Ekspozita do të qëndrojë hapur 2 javë. Tre kompozitorë që bën epok bëhen bashkë në një koncert artistësh nga 13 vende të botës. Nën titullin Mendelssohn dhe miqt, koncerti nis rrugën në Tiranë dhe pasi takon Ballkanin, vrin në Gjermani. Ëndër Baloglu e luan violinën me pasionin një artisti që i ka kushtuar asaj jetën. Në Tiranë me notat e Mendelssohn, Bruckner dhe Schoenberg, ai vjen me mesazhe paqe në një koncert që bashkon artistë nga 13 vende të rajonit dhe Europës. Basically a peace project. Është një projekt paqeje me orkestrën e Ballkanit Perëndimor. Ne jetojmë në Gjermani dhe shumë prej nesh jemi të huaj atje. Gjejmë disa paralele që ti përkasim një bote ku paqja prevalon. Muzika po bëhet një himn për të gjithë ne. Mbase qëllimi i njerëzimit duhet të jetë të krijojë muzikë të shijojë jetën. Për pianistin e dirigentin Desar Sulejmani, një koncert që bashkon kompozitor të kohëve e kompozive të ndryshme me artist profesionist e të rinë, është një përpjekje që përmes muzikës të zhbëj daullet e luftës. Sepse jetojmë në kohë të vështira, jetojmë në kohë luftrash, ku çdo ditë, çdo mbrëmje, këmbanat e luftës, ose dëgjohen shumë, ose janë në një afërsi shumë të madhe dhe mendoj se në përmjet muzikës ne mund të jemi më të paqë me njëri tjetërin, ne mund të bashkëpunojmë më shumë me njëri tjetërin, ne mund të jetojmë më mirë me njëri tjetërin. Nëse do mundemi që këmbanat e luftës të jenë më të ulta, pse jo? Koncerti
Luftë nis në Tiranë dhe më pas udhëton drejt Shkodrës, disa vendeve ballkanike dhe kulmon në Gjermani, me ndihmën e secilës kamarie, duke përkujtuar edhe për vjetoret e tre kompozitorëve të mëdhenj. Ndërkohë, ndërtuesit më të talentuar të copëzave Lego kanë ekspozuar krimet e tyre të mëdha në shtëpinë e Legove në Danimark. Rreth 25% e të gjithë vizitorëve në këtë ekspozit janë udhërues të rritur të Legove. 15 nga ndërtuesit më të talentuar të Legove në botë janë ftuar në shtëpinë e copëzave Lego për të treguar krimet e tyre unike në një ekspozit që organizohet çdo vit në Galerinë e Kryeveprave në Lego House, ose shtëpinë e Legove në Danimark. Çdo vit që nga hapja e Lego House në 2017, 15 adhurues të rritur të Legove kanë qenë të ftuar në Danimarkën perëndimore. Rreth 25% e të gjithë vizitorëve në Lego House janë adhurues adult të Legove që vinë në këtë ekspozit pa fëmijë, pasi këto copëza janë ndër lodrat e preferuara për fëmijë që kryesisht ndihmojnë në zhvillimin e krijimtarisë dhe inteligjencës së tyre. Këtë vit entuziast nga 9 vende të ndryshme anë mban botës patën mundësinë të ekspozojnë krijimet e tyre imagjinare si një draguaj i art, një kalorës dhe një dark e stilit të viteve 1950. Ndërtuesit e Legove duhet të i transportonin modelet në ekspozit, ndonjëherë edhe të brishta, dhe të ndihmonin në instalimin e tyre në mënyrë që të shfaqeshin saktësisht siç synojnë. Ujvara më e madhe transnacionale është hapur për publikun në Azi. Kjo ujvar, e cila duron një peisazh të mahnitshëm natyror, ndodhet në kufirin Kin-Vietnam, duke shënuar kështu edhe bashkëpunimin e parë ndër kufitar të Kinës për turizëm. Ujvara Detian Ban Giot, të vendosura në kufirin Kin-Vietnam, u hapën zyrtarisht për turistët, pas më shumë se një viti përgatitjesh. Kjo shënon krijimin e zonës së parë të bashkëpunimit ndërkufitar të Kinës për turizëm. Brenda kësaj zone, ujvara Detian e Kinës dhe ujvara Ban Giot e Vietnamit janë të ndërlidhura, duke shfaqur peisazhe unike dhe mahnitëse natyrore dhe duke formuar ujvarën më të madhe transnacionale në Azi. Turistët gjithashtu mund të shijojnë këtë peisazh nga pika të ndryshme të favorshme për edhe zonës. Sot do të udhëtojmë në dy vende brenda një dite, do me thënë udhëtim ndërkufitar. Jemi shumë të emocionuar, nuk e kemi përjetuar më parë një gjë të tillë. Njësër procedurash doganore janë nisur gjithashtu nga autoritetet e inspektimit kufitar. Masat e reja nga Kina përfshin përjashtime për turistët vietnamez që udhëtojnë në grup. Nuk ju merren shenjat e gishtërimve, nuk është nevoja për vula hyrje dhe dalje. Ndërsa turistët kinez përfitojnë gjithashtu nga dy kursi doganore dhe janë të përjashtuar nga vulat të hyrjes dhe daljes. Kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për të informuar në çdo kohë për lajmet e fundit nga vendi dhe bota, ju ftohtë të vizitoni faqen balkanway.com, aty mund të ndiqni dhe News 24 në live stream. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ju lënë në shoqërinë e programacionit në vijim.